Si e shihni pozitën e Shqipërisë në përballje të saj në gjykatën e arbitrazhit ndërkombëtar kohët e fundit? Ka disa gjyqe të rëndësishme që Shqipëria i ka humbur, megjithëse qeveria nuk e pranon që i ka humbur, por gjithsesi Shqipëria ka dalë më e dobët në përballjen ndërkombëtare me kompanitë në arbitrazh në disa raste. Atëherë, situata e Shqipërisë është disi interesante, sepse këto kohët e fundit unë kam ndjekur dhe debatin politik në politik të lidhur me çështjet në Shqipëri. Por në të vërtetë është më komplekse se kaq. Ka pasur një fokus të gjerë në Shqipëri për sa i përket çështjes që lidhet me investitorin italian Bechetti, por Shqipëria ka pasur një serë çështjes të cilat i ka mbyllur në mënyrë të suksesshme, por edhe ka pasur çështje që janë sjellë nga investitorët e huaj dhe më pas nuk kanë pasur një vijimsi sepse investitorët nuk kanë kryer detyrimet e tyre ndaj tribunalit X-it. Kështu që në përgjithësi mund të themi që pozita e Shqipërisë në të drejtën e arbitrazhit nuk është aq e keqe sa përshkruhet në media, por në të vërtetë e kuptojmë shumë qartë që çështja e lidhur me investitorin italian, që është një grup investitorësh, në të vërtetë çështja Hidro, është domethënë shkakton një interes të madh për shkak të vlerës që po, sepse edhe fatura që shteti shqiptar duhet të paguajë po, është e lartë në rastin e Bechetti-t. I ka kërkuar shteti shqiptar për të paguar. Ky lloj vendimi faktikisht hyn në një sër vendimesh që janë disi problematik në të drejtën ndërkombëtare të investimeve, ku vlera e kërkuar që shteti të paguaj kundrejt investitorit është jashtëzakonisht e lartë, sidomos në raport me prodhimin e brendshëm bruto të shtetit. Përveç faktin që ka disa aspekte teorike dhe praktike që përdoren nga tribunalet e ndryshme për të bërë vlerësimin e dëmit. Dhe përsa i përket këtyre principeve që përdoren, këto principe nuk janë të reguluara drejt për drejt në normativën e traktateve, dhe gjithashtu po, ndalemi pa konkretisht e rasti i Bechetti-t. Pyetja që kanë gjithë është, do më thënë, pa ju hyrë gjërave teknike, por ju sigurisht i keni studiuar dhe teknikisht për shkak të fushës tuaj të interesit. Kush është përgjegjës për humbjet në rastin e Bechetti-t, që mbartë edhe faturën më të rëndë financiare, që duhet paguaj shteti shqiptar nga gjitha gjyqjet e arbitrazhit deri më tani? Se ju përmendët që ka disa, po janë disa me vlerë më të vogël, ndërsa çështja e Bechetti-t është ndoshta gjyqi me vlerën më të madhe. Ku duhet drejtuar gishti? Çfarë ndodhi në këtë proces, sepse ka qenë i gjithë një proces shumë hermetik nga po themi nga qytetarët shqiptar, dhe qytetarët shqiptar din vetëm ato që thot njëra pala po thot pala tjetër. Tani, siç e përmendni dhe juve, ka një farë hermeticiteti dhe mungesë transparencë, por kjo mungesë transparencë nuk është karakteristike veçantë e shtetit shqiptar, kjo duhet të jetë qartë. Është problem e normativës në përgjithësi, sepse traktatet kanë norma të veçanta të cilat kërkojnë që procedura e zgjidhjes së mosmarrveshjes të jetë e sekretuar, të jetë jo transparente. Natyrisht që disa shtete kanë zgjedhur të bëjnë disa sforca për të zgjeruar transparencën për sa i përket këtyre aspekteve që kanë të bëjnë me të drejtën ndërkombëtare të investimeve, por në përgjithësi rregullat ndërkombëtare që aplikohen akoma sot nga e drejta e traktateve bilaterale dhe rregullat e tribunaleve të ndryshme, duhet të jemi të qartë që ka disa lloje tribunale që aplikojnë disa rregulla për procedurat arbitrare, nuk lejojnë në përgjithësi përndarjen e informacionit të gjerë për sa i përket çështjeve të arbitrazhit. Dhe kjo nuk duhet parë komplet në negativitet. Ka një aspekt që duhet ta kemi në mendje që mund të jetë edhe i rëndësishëm për sa i përket zgjidhjes më efektive të këtyre mosmarrveshjeve, që është ndërmjetësimi. Ndërmjetësimi vetë në natyrë ka nevojë që mos të ketë dalje informacioni për çështjen, sepse atëherë mund të kesh përdoret nga palët për të rritur vlerën e marrëveshjes së ndërmjetësimit. Dhe përdorimi i ndërmjetësimit mund të ketë aspekte pozitive për shtetet e ndryshme, edhe në rastin që ne po diskutojmë tani të çështjes lidhur me investitorin italian. Pra të zgjidhet ndërmjetësimit. Për të bërë një ndërmjetësim është detyrueshme që palat, sidomos pala e shtetit, të bëjë një vlerësim dhe një analizë ekonomiko-ligjore të çështjeve.